E rëndësishme është të takoheni. Po, edhe jam i sigurt që vëllai i madh do ta bëjë këtë, sepse këto bëjnë çudira, nuk bëjnë. Këto do bindet edhe 300 motorët. Bëjnë. Ha? Ha, pse u mbështeti kështu direkt? Apo të kujtua ai moment? Jo, realisht është histori shumë. Ajo është ajo që të bërë u bë ty, mendoj që edhe kur të shkosh 100 vjeç, me nipër e me mbesa, a do të ngelet për ti, se është gjë e bukur. Cila? Pjesa. Po, ajo po, s'po flisni për gjithë. Po, jo po them me që si mbështete kokën kështu kur ta kujtova. Jo, kjo historia jote, kështu se unë jam pak. Më thënë, i lë njerëzit të flasin aq sa duan tek kjo pjesa e familjes pa i cenuar dhe i prekur më shumë. Pak për ciptash, jo shumë thellë sepse prekim shumë shumë shpejt edhe. E di, prandaj në këto raste me njerëzit duhet të jesh shumë i kujdesshëm. Po. Edhe kur bën një bisedë, se pa dashur mund t'i prekësh aty ku nuk duhet. Jo, nuk, ti dhash për cipta, jo me hy shumë shumë thellë në detaje se nuk kam sepse Di çfarë them tani, uroj vetëm ideja kjo të shërbej edhe ta takosh, edhe ku di unë jeni bashkë. Pastaj do Zoti, me qenë se unë jam këtu, t'jap më të mirën time, mundësinë time edhe pse jo ta fitoj sepse ma beso, jo inshallah, ma beso, Ina. Nuk janë shumë lart. Kur ulesh, nëse do ti të vesh ti si ulu sonte, aty ke cepi edhe fol me veten tënde, për jetën që është bërë këtu, për çdo gjë. Mendoj gjithë personazhet. Dhe kur i mendoj gjithë personazhet, do thu, po si më kaq e dobët jam unë. Kur këto ça s'kan bërë, lloj lloj pisllëqesh, lloj lloj gjërash, kupton? E kupton? Domethënë shef tu bisedu atë pak më përpara Rogertin me Kristin. Kupton? Ky Mateo që bëhet si dashuru ashtu. Domethënë, kur vendos dashurinë tënde, me dashurinë e tij, me të drejtën. Po edhe ai vetë është koshient. Ja, po tash e. Rishti të shtap. Në vërtet, në vërtet mund të bësh edhe lojë, thojza me atë që mund mendon ti që mund të kesh bërë. Po të rish të poshtru një mashkull, ose me të poshtru një mashkull ti në atë lloj forme. Po pse më vlla? Ina, për ty, mashkulli i fundit është Kesi? S'ka lidhje, as është Jo, po bëj një pyetje. Ka, shiko. Në momentin që ti mendon fare. Në kohërat që jetojmë, në botën që jetojmë, sigurisht femra ka mundësi, mashkulli ka mundësi, nuk është puna aty se sa, nuk na mungon mundësia. S'mund bësh ti ashtu. Se që është mundësia, po pastaj ajo. Stelina. Gjitha 34 herë. Okej, ajo është gjë tjetër. Unë aty nuk kam dashur të jap koment se kam thënë jam personi i fundit që do doja. Nuk po ta jepja se çdo gjë që unë mund të thoja mund të keq interpretoj sepse nuk isha personi i duhur për ta bërë si koment, po unë për shembull atë lloj sjellje nuk do e kisha bërë kurrë, asnjëherë, duke njohur veten time. Ose ky Ti e ke parë, unë jam aq kokëfort, kam ngelur vetëm këtu dhe prap nuk shkel. Ky që po vjen këtu, ky pisliku. Pse, a është gjynah të tallen me gimbon në ashtu në këtë formë?